Të gjithë së bashku kundërdhunës në shkolla. Ishte kjo motoja në thelb të një tubimi paqësor të një grupi nxënësish dhe studentësh organizuar mesditën e sotme. Ky tubim i cili merr shkas nga disa akte dhune ndodhur kohët e fundit në disa shkolla të qarkut të Durrësit, kishte synim sensibilizimin e opinionit publik dhe institucioneve shtetërore për të thënë ndalë dhunës cilado qoftë forma e saj. Si shikojmë një përshkallëzim të dhunës në të gjithë format e saj dhe më agresive së kurrë. Naturalisht që unë dua t'i atriboj një nga shkaqet të kësaj dhune, bashkëveprimit të pushtetit vendor dhe qendror, e cili e trajton këtë temë me një mungesë serioziteti dhe neglizhence, dhe për më tepër duke manifestuar këtë dhe në organet më të larta të përfaqësueshmërisë shqiptare. Së dyti do i drejtohem tre komponentëve, mësuesve, familjeve dhe studentëve, që të shtrojnë një infrastrukturë besimi dhe punë efikase midis tyre. Dhuna është një përgjegjësi e të gjithëve dhe sot ne jemi mbledhur këtu për t'i kujtuar dhe për t'i thënë stop dhunës. Fakti që këto raste që janë bërë publike tashmë i dinë të gjithë, dihet që dhunë ka, por nuk ndoshta kanë frikë edhe të ekspozohen për vetë faktin se tashmë ne jetojmë në Shqipëri dhe i dim shumë mirë prapa skenat që ndodhin. Dhe për këtë na vjen shumë keq. Sot ne jemi më të rritur ndoshta dhe mbrohemi pak më shumë, por ka raste edhe shumë të rënda, domethënë për vetë faktin sepse ne jemi të pambrojtur, mami, babi dhe kushdo tjetër neve na sjell me një ndoshta me besim në përshkolla, mirë por ne nuk ndihemi të sigurt. Qëllimi është kërkojmë sensibilizimin e organeve kompetente që janë përgjegjës të qeverisë në radhë të parë, qeverisë qendrore, qeverisë lokale, shoqërisë dhe qytetarëve të Durrësit për të që të sensibilizojmë që të jenë për krah nesh në këtë rrugë dhe që të kemi sa më pak dhunë në shkollat tona, sepse këtë protestë është organizuar nga Forumi i Nuri Partisë Demokratike DEGA Durrës dhe synojmë sensibilizimin e qytetarëve. Tubimi u mbështet edhe nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike DEGA Durrës.